Do flasim për kullat e Arbëris ose mini kështjellat, të cilat e kanë zënë fillën që në fundin e shekullit 14, në kohën e principatave arbënore, edhe sidomos kur shfaqet rreziku i kërcënimit turk, në fshatra, në kushtet e pasigurisë totale, banesa të ishin të vendosura në kodra dominuese, por edhe pranë kishave e manastireve, që dhe ato filluan të bëheshin të fortifikuara, dhe ato e gjejmë në bjeshkë të rugovës, në rrethinat e pejës, në deçan, në vermosh, selç, gru dhe tus, plave guci, rugovë, hote shkrel, bajz, në lezh, në zonë në lurës, mate mirdit, e gjejmë në martanesh, shëngjerë, shupale shmëri, prez e ndroj, të mos harojmë kullat e Qermenikës, të Gorës, Shpatit, Elbasanit, Dumrez, kullat e larta e të fortifikuara gjejmë edhe në Labri, në Luginë e Vjosës, Gusmar, Golem, Lungjëri, Kardhiq, Lekdush, Borsh, në Kamenica Fërdelbinës, në Himar, Filat, Vurë, Markat e Konispo, gjithashtu gjejmë Devol, Kolonj, Opar, Tomorit, Skrapar, Përmet e Këlqyrë. Këto janë prototipi i shtëpive me dy ose më shumë kate të Shqipërisë dhe të Malit Zi, që e ndërtojnë edhe sot bajraktarët e fuqishëm të fiseve, kuriosisht atyre veriore. Kemi zgjedhur të flasim për kullën e Mitë Sokolit, luftarit legjendar të Malsis Gjakovës. Të gjithë kanë dëgjuar emrin e tij. Edhe fëmijët e shkollave e njohin aktivistin e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Ai u lind në Bujan Tropojës në vitin 1839. Edhe ra heroikisht në vitin 1881, në betejën e përgjakshme me trupat osmane. Të flasim më konkretisht. E ndërtuar nga fundi shekullit 18, kjo kull guri, që për nga tipologjia i përket banesë së fortifikuar të Malsis Gjakovës, sjell deri në ditë tona, jo vetëm vlerat kulturore të këtij tipi banesash, por edhe imazhin e shumë ngjarjeve historike. Kulla, muret e cilës janë goditur shumë herë nga predhat e pushtuesve të huaj, është një dëshmi e qëndresës dhe pathyeshmërisë së malësorëve trima të Malsis Gjakovës. Këtu lindën dhe u rritën breza luftarësh, e prizë popullore të kryengritjeve anti-osmane. Këtu lindë dhe u rritën Mitë Sokoli, i cilin betejnë përgjakshme të shtimje Slivovës, që zhvilluan forcat e lidhje shqiptare të Prizrenit, kundër ushtrisë osmane, komanduan nga generalit Dervish Pasha, edhe jetën në mënyrë heroike, për vlerat e saj kulturore. Kulla është shpallur monument kulture dhe restauruar nga Instituti Monumenteve në vitin 1978. Punimet restauruse i kanë dhënë asaj originalitet në kullës fortifikuar të Malsis Gjakovës. Ajo së bashku me stendat dhe eksponatet muzeal të vendosur këtu, të cilat përfshin shumë objekte dhe relike të Mitë Sokolit dhe familjes tij, na një jo vetëm me zhvillimin tipologjik të banesë së vjetër të kësaj malësie, por edhe me jetën e heroit Mitë Sokoli, edhe luftrat e kësaj krahine për të mbrojtur Trojet shqiptar nga pushtuesit e huaj. Sipas autorit Dodd Progni, publikimi i tij te Zani i Malsis, kulla na paraqet një volum prizmatik prej guri dhe pjesërisht prej druri, e cila kurorizohet me çati piramidale katër faqe prej drase. Pjesa e poshtme prej guri të krijon përshtypjen e një prizmi të fortë solid, ku mbështetet pjesa e sipërme. Gjëja që të bjen sys apo i afrohet shkullës dhe të krijon përshtypjen e një fortifikimi të fuqishëm, janë rreth 90 frëngji të shpërndara në të katër faqet e saj, nga themelet deri në çati. Kati i parë me frëngji njëshe, pas një dritare, ka krijuar dy funksione, për strehimin e bagtive dhe për mbrojtje. Ky komunikim me ambientin e jashtëm me anë të një dere të punuar me gurë të gdhendur dhe të harkuar nga sipër, ndërsa në katin e dytë me anë të një dere të hapur ndy shemenë e tij. Kati i dytë, i cili ka shërbyer si ambienti kryesor familjar, ka një dhomë të quajtur soba e grave dhe koridorin që quhet divanhane. Kati i tretë, si nga jashtë edhe nga brenda, për nga vlerat funksionale arkitektonike të ishtë mjaft interesant. Pjesët kryesore të janë divanhania, dy shekllëku dhe soba e miqve, ose soba e burrave. Oda e burrave ka shërbyer edhe si vatër kuvendesh e pleqnish. Shpesh burrat e Malsis kanë ardhur në kull të njohur, për tradita patriotike të brezave gjiriti, e pikrisht në këtë sob miq kanë biseduar e pleqëruar për problemet e jetës dhe të organizimit malësorve në luft kundër pushtuesve të huaj. Këtu rrit dhe u edukua Mitë Sokoli. Historia e kullave shqiptare është interesante. Shqiptarja.com ka publikuar një analizë të detajuar të autorit Gjetë Ndoj. Si pas ti, djepi këtyre kullave të Balkanit në Shqiprinë e Jugut dhe në Epirin e Vjetër ka qenë në Principat në Akajes, sepse këtu prap kështjela e kalorësve të Perëndimit, prej sundimtarve latin, do me thënë katolik, si kundër e dëshmojnë faktet në këto krahina.
Për përhapjen e kështjelave të kalorëzve nga Veriu, në kryet herës shërbejnë si ndërmjetës banimet e dinastëve shqiptarë në përkatundet e krahinat e brendshme, sidomos kur disa prej tyre, si Topiaj dhe Dugajinët, nuk banonin më në qytetet e fortifikuar, respektivisht në Durrës e Lezhë, pasi këto të fundit kishin rënë në dorë të Venedikut. Përhapje e kullave tila u mbështet dhe u bë zakonshme gjatë shkatrimit të mbretërisë serbe, dhe sidomos kur filloi të kërcënonte rreziku turk. Në fund shekullit 14, njohim shumë kështjella tila në zotrimet e principatës së Topiajve, të Dugajinit, të Kastriotëve, Muzakajve e tjera. Në vitin 1312, Konti Niket Topiaj i lutet Republikës Veneciane, që dhja blejet meremetoj kështjellën e vogël të kepi Melijes, afër Durrësit. Dikun veriti, dërsa një degë e familjes Dukagjinëve në vitin 1402 banonte në Perlat. Muzaka në 1510 përmend kështjellën e Bjeshkës, në krahinë e Qermenikës, në Librazh dhe afër Elbasanit, dhe tjetra në Dukagjin, një kastelo nomin e Fleti, sa po kalon qafën e malit për në Puk, është sot fshati Flet. Marin Barleti shkruan se në Kep Trodonit ngrihet kështjella e Curilave, ndërtimin e cilë se filloi Gjergj Kastriot Skënderbeu. Milan Shuflaj, duke folur për tipologjinë e këtyre kështjellave, thotë: "Por këtu nuk mund të dallojmë apo të jemi të sigurt se këto fortesa i përkasin tipit verior të fortifikimit që vjen nga Bosnia, Kroacia dhe Venediku, apo nga Shqipëria Jugore, që siç e përmendim vinte nga kalorësit katolik latin të Perëndimit. Të dyja rrymat takohen me njëra tjetrën te via Kotor Shkodër Prizren, e cila është shumë e komplikuar për sa i përket tipit të kështjellave. Përveç dy tipeve të përmendura më lart, patje edhe mbetjet vjetra ilire, si kështjella e Medunit apo kështjellat e tjera me ndikim romane bizantin, si Shkodra, Lezhë e Prizreni, që ndikuan dhe frymzuan në arkitekturën e shtëpive të fortifikuara, pra ato të kullave. Popullsia shqiptare asaj periudhe ndahej në dy kategori apo grupe. E para mbështeste dhe përfitonte nga reformat dhe pushtuesit osman dhe jetonte në qytetet dhe qendrat më të pasura të vendit. Grupimi i dytë përfaqësonte ata shqiptarë etnike të pabindur, që nuk i pranuan reformat pushtuese osmane. Edhe ky kategori jetonte në periferi të qyteteve të mëdha dhe në zona malore kodrinore të vendit tonë. Popullsia qytetëse dhe rajoneve të privilegjuar bënte një tërhatshme, e mbrojtur dhe e sigurt nga pushteti osman, ndërsa popullsia fshatare jetonte në kushtet e diskriminimit pushtetit otoman, bënte një të vështirë ekonomike, e rrezikuar prej sulmeve e reprezaljeve të garnizoneve luftarake të pushtetit turk. Historia e kullave është historia e banorëve shqiptarë dhe qendresës tyre shekullore. Faleminderit.